E përmendëm bashkë me Drinin klima. Dhe më duket që klima po na bjen mend veç atëherë kur nuk të ditë nëzeta, do të thonë. Po kur si na interesu me ditë kur që zbuloj, sa mirë bani ajë që zbuloj. Nuk ja dinam lirë. Edhe... A e din ti kush ka zbulu air conditioner? Kush ka zbulu air conditioner? Nuk e dim, mirë po bravo. John Gori. Bravo i qof, Johnit, bravo i qof. E tash përdoj me dit prej dëgjuzve, për pos klimës. Cilat janë zbulime tjera që janë banë në shoqnin ton botërore, po që janë si të nëmblerësume? Po, e i marrin si të mirëqena. Mirëqena, po. A banë edhe një, masi jena une me thonë një ide, diçka si klima, kështu që e nëmblerësojmë. Hajde. Si klimën e nëmblerësojmë në dy sezone. Ndërsa, këto, zakonisht, verës. Frigoriferi moj. A ke po që shna dukët? Shkom frigoriferi, a di si kur gje heq. Po paramendoj. A e paramendoj, për shumë do shta 150 vjetë ma herët frigorifer, jok frigorifer. Kajnë frigorifer? Najnë. Nuk ka pas. Nëse dom frigorifer, shkon në Rusia atja, më nësh me gjithë. Kanë thonë të në herë. Nuk ta kështu drinar, kush se ka dhe maqinën me la indë. Që për shambull tre raste, tash e di që kreativiteti i dëgjuzve është në nivellin e duhur edhe me nga të regu cilat janë zbulimet që sot i nëmblerësojmë në 038-7373-4 si dhe në Viber 045-9-7-6-6-6-6 zbulimet e nëmblerësuara. Mos t'i harxojmë nga krejt. Kush t'i zbuloj drinar qito valëvnu me boqës të vidit. Kush e zbuloj su avokadon e qito sene. Kur gjëmë punë shtahin? Gjusha tonë si kanë hangër. Ja, si kanë hangër. Të uta anë ka ardhë ardhë? Pa hajtë thuj le të vjenë. Pa hajtë thuj, hajtë. Po të na më ardhë, që shumë ardhë të na. Hajtë me thuj. 750 euro i ka fitu më smë ardhë të na. Që të lutëm shumë. E, zbjerë e djallin këtu. Alo, për shëndetje. Shëndetje. Një zbulim që sot e në mblerësojmë. USB-at, mikroqipat. USB-a, bravo, bravo, krejt ngjizimin e dorsës me nikotit vogël. Haj me dete, kush do ta mendonte, ha? Po. Këtë në heru dash mi donë 2 kaseta, 3-a. Po, pra. Po, krejt hormonin me ndonë me kaseta, pjesa 1, pjesa 2, tukë e kaseta. Faim deri shumë. Pes shëki, pes shëki. Faim deri shumë. Faim deri shumë. Hajde, presim i telefonoha tjetër.